Përshëndetje shikues të nderuar, unë jam Krishtin Gashi dhe ju jeni me emisionin Drejtësia në Kosovë. Sonte do diskutojmë për gjendjen në të cilën ndodhen gjykatat dhe prokurorit e rrethit të Pejës dhe Gjakovës. Për të parë nëse gjykatësit dhe prokurorët janë të kërcënuar, nëse ata kanë kushtet e punës dhe kur do të kemi një situatë kur lëndët do të zvogëlohen, ne kemi biseduar me krye prokurorët dhe kryetarët e gjykatave të këtyre rrethëve. Peja është njëri nga regionet me kriminalitetin më të madh në vend. Qyteti vazhdon të mbetet në qendër të vëmendjes për shkak të vrasjeve të shumta, kryesisht me motive të gjakmarrjes. Por pse nuk janë duke u zbuluar këto vrasje dhe cila është arsyeja që Peja është shëndruar në një vend dhe vatër të krimit? A ka në këtë qytet gjykatës dhe prokuror të cilët guzojnë të jetojnë dhe gjykojnë këto krime? Dhe a kanë ata kushtet e punës për ta kryer detyrën për të cilën janë të thirrur? Kryetare, Peja po njihet si vend me nivel bukur të madh të krimit. Pse është ndodhur? Ku më i me dhonën për gjeze këta? Si më i me dhonën pëse pëndodhë? Ka shumë rëtana e kushte që vinë deri të krimi, po saksisht pëse pëndodhë bashkë në Pej, mujsh me të thonë vetëm send. Gjitha këto rase që pëndodhën, kryen për njerëzve që nuk jonë Pejës, as rrethit Pejës. Kryesisht jonë rrethëve tjera. Prej ka? Prej Kosovës, për vendeve tjera. Jeni kryetarët gjykatës, apo hesni me politikat dënimeve, njerëz e njën drejtësinë? Sa ma merë mu nga politike të dënime e kena shumë të mirë, bërpunje gjithmonë me ligjin. E duhet t'ja u themë një sen që jem e knaqër që gjitha lantë që përshkojnë me ankesat, e dini që shkojnë gjykatë apelit, kemi shumë pak lantë të thyme, në gjykim. Kryesisht në vërtëton apo në ndryshohen. Që ndryshimi lantës në konsideroj si sukses, do me thonë, është regull e lantë të thyme kemi pak. Do me thonë që me politikën e dënimi jemi të regull. Ka ndodhë do njerë që nuk ka zvoglu dënimi, apo nuk ka rritë, por kryesisht është mirë. Po që ka ishtë dorët me bo që mos me ndodhë në pik ditës në bej e vrasë, që mos me ndodhë këto krimet të randë që me ndodhë? Po, gjykata në pundet me rritë sigurinë. Ti ditë, ju e dini kush është për sigurinë shtetarë dhe për sigurinë e krejtë vendit. Ajo është policia. Po njerës po menojnë që nëse krynë krim ditën nuk shkojnë burg, që ka do të me ndodhë? Nuk shkojnë burg? Në burg shkojnë kur ta krynë vepre si ditën si natin. Nuk po i binte ju, s'po mujnë me i gjithë? Ajo, të ju dini, gjykata nuk është organ që ndjekë, asë nuk është organ që hëtanë. Gjykata vetë livizje kur t'i ka një akt akuzus para vetit. Kjo është një, si me thonë, lajthimi edhe i qytetarëve së mu ka bu një pytje pëse gjykata nuk për fakultet juridikisha nuk për ndjekë kriminellët dhe vrasit. Gjykata nuk ndjekë, gjykata nuk hëtanë. Ti e din ndjekin e ka policia, timi t'i ka prokuroria. Gjykata nëse konstatohet që një person e ka kry veprën, e faktot akuza vetëm kam i adhon dënimi meritor, tjetër gjona së mundu me bo. Jo në dy institucione tjera që meren me ndjekit dhe jetimin e krimeve, jo gjukata. Apo ja u bin ju këta njërës me gjyku se... Kur po i nëzojnë, po i bin. Të me thonë, po i bin se krime të randa kemi një shumë tash nuk e disë, kërkom ditë se për qëka një saksesht të interesum, se nuk shemujt për nëzire dhe raportin sa vrasje i kemi, me gjithë që krime të randa kemi një numër shumë madhë, gjyqtarë 3 kemi, kanë 180 landë, mirë po fatë keqësisht. Krimet randa kanë dyve dhe veprat penale që jënë denushme dhe i 3 vjetë që për ngarkojnë raportin e nuk mendoj që nëse ka qenë krimet randa ndash një abo denimin 10 vjetë edhe me komplimi randë. Mirë kryetare, po shtete jonë po thotë që është shumë i angazhon me luftu krimin, me luftu krimet e rana edhe faktikisht në qytetin ku po vlerësot që ka shumë kriminalitet ja u kalion veç 3 gjukatës të krimet randa. Në thash që nevoja është bile edhe një gjyqtar, nështë edhe 2 për krimet randa edhe një për gjithshme. Unë 3 gjyqtari kom pas kanë shku, më ka leju një pozit. Unë 4 gjyqtari kom pas mongu dhe me ata 3. Do me thonë dhe 4 gjyqtari me qenë në punë, këtu kish me qenë situatë ndryshe. Shumë problem të madhë kemi që kemë numër të vogjë gjyqtarve edhe me trupa gjykus. Nëse 3 trupa gjykus procedojnë, atëre duhet përveç 3 gjyqtarve që jonë departamentin krive të randa, të angazhonë edhe 6 gjyqtar departamentit për gjithshme. Kjo është ty të reguni, ty kartu një problem shumë të madhë, se s'ka asin gjyqtari departamentit për gjithshëm që nuk është angazhum 7 dit ose 10 dit në trup gjykus të krimet randa. E kje që është që këta jo në marrë vesh, unë i kom da se cili e ka trupin e vetë gjykus, gjyqtari me ndonë që e ka një me procedu një landë, me ndonë që për 5 dit e përfundan. Mirë po, kur ti në gjykim nuk din kur qka do të ndodhë. Ndodhë që aj gjykim mos përfundoj për 5 dit, por duhet të vazhdoj edhe dit tjera. E gjyqtari i departamentit përgjithshëm që është trup gjykus,
ato ditë tjera i ka në zonë me gjykimet veta. Tash duhet ato gjykime mi shtyt vetat për me qenë prezent në trup gjykus, kjo po të kryon praknaqësi edhe të gjyqtarët, besa edhe të publiku. Se e merë një ftesë që kisa gjykimin, e merë nesra nuk e kisa gjykimin, kjo për aqet jo serios para opinionit, por jo me fajin tonë. Nuk ke mundësit. Kryetare, kësha dashë më këthyhe me pak të politika e të njime. Peja po njëtë për vepra penale të hakmarës, gjakmarës, qka me to? Une nuk e di, dheri që ta ashti, as i vjetë nuk është denu as një përsan me për krime. Gjakmarja është vrasje e kvalifikume që është denu për gjakmarja. Po folet në qytet që shumica e këtyre po vrasjeve janë hakmarës? Po folet qyre fjallë, une po të flasë me ato që kemi akuzat që i kemi, ta është fjallët, folet gjithka. Ato jonë se endë të pavrifikume. Unë po të flasë me akuza që kemi, unë nuk e di që asë një akuzë dhe rita që e kemë pasë për hakmarje. Ka vrasje të farfikume për motive tjera. Po, a jeni në gjende mi gjyku krejt të rase që pëndodhin pej? Unë e kom shumë, më të thashe dhe pare, e kom shumë stafin profesional, gjyqtarët i kom të gatshëm për çdo vepër penale me procedu, edhe për krimet randa. E kom thonë edhe kur na kanë pyt nga këshilli gjyqësor dhe ka pas edhe organizatë tjera që ajni taft, ajni të gjendje, imi të gjendje me gjyku çdo vepër që na vjen, një akuzë që na vjen para gjykatës. I kem pa që hetimet për vrasjet e fundit është i drejtoni prokurori u Lekset, ajni të gjendje nëse ata vinë me një akt akuzë me gjyku në këtë gjykatë? 100% po. Kem pa dhe disa raste u dashte u Lekset mi majtë të gjykimi këto? U Lekset që reti, din që kanë, u Lekset ka drejt ekskluzivi me zgjidhë landin që farët i pëlqen, u Lekset dhe marë me marë. Ata i kanë me liqë cilat janë mundi me marrë, po mundi me marrë dhe lanë tjera që nuk i kanë... A i kanë marrë me kërkes të juin, apo i kanë marrë... Lanë meren, edhe ata eksokficio, për meren edhe me kërkes palve. Se ka edhe shumë palve, ka shumë që bojnë kërkesa që lanë t'i marrë e u Lekset, edhe civile dhe penale. Ata i marrë një qyrtojnë, aty ku shojnë që nuk është... Nuk kanë... Po mëndoj s'kanë kompetenca, nuk është rëndësishme na i dojnë. Njësa tjera i marrë. Agron Galjani, krye prokurori i prokurisë themelore të PES, thotë se prokuroria e tij nuk ka çka të bëjë më tepër për ta ulur kriminalitetin. Sipas tij, rastet e vrasjeve të rënda janë kompetencë e prokurorisë speciale. Prandaj sipas Galanit, prokuroria themelore e PES nuk ka mundësi të bëjë më shumë. Perceptimi në thash në krasi me ai perceptin qendron, unë nuk e moj, po krasi me vitin e kaluar ka rënë numri i veprave penale në përgjithësi. Sa i përkat veprave penale më të rënda për e që dhe kanë diku në perceptimin, atë në vepra penale që në kompetencë të Prokurisë Speciale të Kosovës dhe Prokurorit të Ulekësit, të më thonë nuk ju në kompetencën tonë. Ka pas vrasja ato, mu një dhe ju mi hëtë. Po thëmë që ato vepra penale nuk ju në kompetencë Prokurisë të Melorën Pej, po të gjitha ato rrasja në kompetencë Prokurisë Speciale dhe Prokurisë Ulekësit në Prishtinë. Pa, ka në analizë pëse pëndodhë kretë kjo kriminalitet në Pej? Po, me qenë se janë ato vepra penale në kompetencë atyre, nuk isha dashë mu deklarur aty në sepse është kompetencë aty një. Ka pas shumë vrasje në peja, keni lanë të natyres vrasjes, ju këtë të jetu në prokurit pejës? Shumitën e këtyre rrasje që kanë qenë që janë të ndërlidhura, unë e peju thomë edhe njerë që jatojnë kompetencë prokuritës speciale dhe prokuritës Oleksit. Po lanë tjera që kanë ka pas o disa vrasje? Ato e njëtë janë gjitha... Raste politike që jënë përmenë këtë vrasje politike, ku janë ato? Ato e unë. Pra po ju themë kompetencë prokuritës speciale dhe prokurisë e Oleksit. Mire, pëse s'po mundet prokuroria i PES mi marrë të lanë, po ku dohet speciale? Jo, nuk është që s'po mundet na mi marrë, po është kompetencë të tyne ekskluzive me ligjën për prokurisë speciale dhe ata i kanë marrë ato kompetencë. Ja, mundim nga të regu që ka do të mu bo për me ullë nivelli kriminalitetit në PEJ? Për me ullë nivelli kriminalitetit duhet me vepru, me reagu sa ma shpet, me mi përfundu lanë, dhe më ndoj që na kemi reagu rashtu, edhe besoj që niveli i kriminalitetit vesh ka zbritur. Në qytetin me kriminalitet të lartë punojnë 11 prokuror dhe 36 gjykatës. Ky numër nuk është i mjaftueshëm. Dhe për këtë, shumë dosje kriminale, po ashtu dhe dosje civile, janë duke pritur në sirtarët e gjykatës. Gjykata e PES nuk po arrin të zgjidhë të gjitha lëndët, edhe për kundër faktit që gjykatësit e saj e kanë të i kaluar normën e tyre të punës. Peja ka nevoj për të paktën edhe 3 gjykatës dhe së paku 7 prokurorë shtes, në mënyrë që numri i lëndëve që presin zgjidhje të bije në një nivel normal. Vitin 2013 kemi pas 71.697 lëndë. Prej këtyre kemi arritur që të kryjmë 32.240 lëndë,
edhe do të thot 1111 lan i kemi kry ma tepër se që kanë që kemi pranu. Nëse me qenë se efikasiteti i gjykatës në varet prej numrin e kryme, rrasim me rrumë në pralume landve, na kemi patur efikasiteti 104.4% që asë një gjykatë tjetër nuk e ka patur në Kosovë. Qështë e keni mëri kryetarës tonë 104.4%? E keni mëri me punë pa lëshme edhe të pa kursyshme. E kam një staf, vujtë thom, edhe mbështetës, edhe gjyqtarët i kam prekullushem, janë energjik edhe të përkushtun punës. Se cili gjyqtar civile, në fillim të viti 2013, i ka pas 700-900 po 1.000 land. Tani kemi arritur që ata ti zvogloj numër një landve, tani janë barabartë si departamenti penal edhe departamenti civil, ku i kanë prej 250-ve maksimumi dheri 400 land. Kryetare, po thoni, keni rritë përqindjen e zgjidhjes landve, po edhe në gjykata tjera në kanë thonë që e këshin zhjith, po kanë munges gjykatësve, përse ata po kanë numër të matë plionëve. Në gjani, në vitin 2013 e kanë fillu me 42 gjyqtarë, ndërsa e kanë përfundu me 36 gjyqtarë. 4 gjyqtarë janë pensionu, 2 kanë vdekë. Asë një herë nuk ka shpëtsu numri i tyre, plus që ka pas të vojë dhe për gjyqtarë, edhe fillim kërë jemi përzaktu, nuk ka qenë numri i plot i gjyqtarëve. Kemi bërë kërkesat vazhdushme që ta tarë një përra një 2 mujve, i kanë leju 5 pozita për gjukatët e milorën 5 bashku me dek, një pozitë e kanë leju në Deçan, aty ka vdek një gjyqtar, do të përcot me qenë se tarë një jonë 3 gjyqtar, përgjithshme dhe 2 kundërvajtje. Një pozitë e kanë leju në Istog, aty jonë 3 gjyqtar, departamentit përgjithshme një për kundërvajtje, 2 pozita i kanë leju në Klinë dhe pse jonë 6, aty aty jonë 4, departamentit për gjithë që me dy për kundërvajtje, mirë po një kod gjatë me vitet tana të ka qenë vetëm kryetari gjukatës, s'ka pasë gjyqtarë të saktum, edhe numri lander është të gëmullu shumë që është imperativ që edhe dy tjertë pozicionur aty, neve në kanë ju vetëm një gjyqtarë. Edhe pse neve gjatë vitit 2013 në kanë shku 3 gjyqtarë, prej bazës për flasë. Prej PES? Prej PES për bazës, dy jërë pensionur një kanë vdekë, e kanë ju vetëm një pozitë. Pse e kanë bëhë të është? E kjo të du të mi vetë këshimë në gjysorë, nuk e di. Si pas të tëne nuk ka nevoj për ma te për basë numërit lanë dhe unë e mendoj që ka nevoj. Pa, keni nevoj, dhe për sot gjykatës keni nevoj? Kemi nevoj këtu dhe 3 miqenë, që ata që kanë qenë fillimisht. Kemi nevoj për krimet rënda, da miqenë se jorë vetëm dhe gjyqtarë, edhe unë si pas nevojës, po numërit lanë dhe është shumë i madhë. Dje që krimet rënda jonë lanë që procedohen ma gjatë, 3-4 lanë mujë, është një farë norme nëse jonë përkrimit të randa, atëre nëse gjyqtari është 180 randë, 200 i caktumë, atëre standardet kohore nuk mundu i plëcu. Kryetare, nëse ja u binë, për zonë, hipotetikisht, 3 gjyqatës, sa ka me shku përqindja zgjidhjeve të landa? Po, une vetëm nëse krasojmë mujin, vitin e kalumë, periodin e kalumë, deri në prej nishë, deri 5 vitit kalumë, dhe krasojmë këtë periodë, vijus e tash, na me, edhe me këtë munges gjyqtarëve, na kemë punu ma tepër që kemë punu vitin e kaluar. Po nëse jo binë 3 gjykatës, dhe në sa përqenë më në të më shku zhjire? Pa i kishim mujtë dhe me shku dhe 120%. Ma mërë mendje. Nëse ja boj vetëm një krasim, nëse më lejot, pe janë vitin, dhe vitin e 5, vitin 12, i ka kry 3.124 landë. Tani, këtë periudhë dhe vijuse, prej një të pari, dhe imi 35-tit, i kemë kryu 3.643 landë, më thonë 590 landë, jemë kryu ma shumë, edhe pse stafin e kemë, gjyqtarë kemë ma pak. Fatë këtësisht, të nuk mu i me thonë për degë, nuk mu i me thonë për degë, se degët edhe në raportin vjetor nuk e kanë byllë me 100% landë kryme, kështu që... Pse në degë nuk po punojnë sa në degë? Një moment, i stogu i ka 90.15%. Deçani ka 90.89%, ndërsa Klina ka rritë 100%, ka 100.4%. Nuk po punohet, nuk vi. Është numri shumë i vogël i gjyqtarëve. Për shembull Klin, një stak më falë, është vetëm një gjykatë gjyqtarë penalistë. Landë penale kanë qenë mbi 1.000 landë. Është e pa mundur që një gjyqtarë vetëm ti menaxhon atë landë. Mu ka, jam detyru që 3 mujorëshin e partë këti vitit, ta delegoj një bashkëpunëtor profesional prej bazës këtu, i që ti ka shku në Klinë edhe ka bëha kontrolën i gjitha landëve, edhe ka pa që nbi 200 e disa landë veç kanë arritë parashkrimin. Në Klinë? Në Stokë. Në Stokë.
ai ka arrit që ato ti identifikoj ato lënd, ti ndaj, ti organizoj e këta praktikantat, ti bin vendimet që janë parashkruar të heqen prej listës lëndët pa krime. Edhe plus mbi 120 lëndë ka pru vendime ekzekutimit vendimit me gjop, ndënim me burg, në qëse ato janë ndënime që parashkruan shpejt ose marrë deri të parashkrimit. Është numri i vogël i gjyqtarëve, zotëri. Kur numri i madh i lëndëve 200 lëndë parashkruan. Po a mundet një gjyqtar me 1000 lëndë me bajt kontroll? Është pamundur. Po dyat. Po nuk janë dy skas, po thash ti ka një që ka qenë është pensionuar, nuk është pensionuar numri i tij. Tani është para pa që 2 muaj është hap konkursi, ende nuk kem që dikush është përcaktuar. A ka rrezik me pasur parashkrimin? Mirë, po kjo nuk mund, gjyqtari e ka plotësuar mbi normë, ka punuar mbi normë që ka caktuar, ma tepër s'mundet me dhonë prej vetit. Po kjo po i bjen që puna e gjyqësorit pak po jetë në gjysh, po ngritet akt akuza, propozim akt akuza për prokurorisë. Po nuk është s'po shkon puna te informt. Gjykata si gjykatë nuk është përgjegjës. Përgjegjës janë ata që nuk i plotësojnë vendet e punës, kur e din fluksin ata për çdo muaj na jaqojmë raportet. Ata i din sa lënd janë pa krymë, sa janë punë, sa persona punojnë aty. Çysh mund teoretikisht një gjykatë më marr me 1 milion? Unë të pyta juve, a ka mundësi një gjyqtar më marrë me 1 milion dhe më smarë deri të prashkrimi? A ti duhen ko me shqequ se cilin lëndë, që fa kur ka mri, sa ka ardhë. Këj bashkëkontori unë jo vetëm që e ka identifiku prashkrimit, për i ka identifiku dhe lëndë që jonë para prashkrimit. Bile me ndërprej prashkrimin relativ. Do thotë me mandu një veprim që mos të prashkru dhe ato si tjeret. Gjyqtarin është e pa mundur me kryat punë. A do me procedu, a do me caktu, a do me qenë me pruar gjykime, a do në përshdo ditë mu marrë me kontrol lëndëve cilë është afer parashkrimit. Nevoj për staf ka dhe prokuroria e PES. Aty norma është i kaluar edhe pse mungojnë të paktën 7 prokuror. Raporti i punës e kësaj prokurorie tregon se puna në këtë prokurori është kryer në 75% të rasteve. Prokurorit e prokurisë themelore në PEI e kanë të i kaluar normën e paraparë vjetore, që për departamentin e krimeve të rënda është paraparë që një prokuror i departamentin e krimeve të rënda në branda vitit ti përfundoj 66 lëndë. Këtu kemi gjithë 34 prokurorë në departamentin e krimeve të rënda, pra norma vjetore për këta prokurorë në total është 264 lëndë në vit. Gjerëso ata kanë kryer gjithë sejtë mërënda vitit 2013, 375 lëndë, pra 111 lëndë e ka përtej normës e përcaktuar. E nga përmendë kërë prokuror që prokurorët kanë zidhë diku 115 lëndë ma shumë? 111. Qysh është e mundun kjo? Qysh po e mërin me bo këtë punë? Po angazhimi tyre i përtej orarit se mi u thonë drejtë, ndodhë shpesh që prokurorit dhe ledhe shtungën, ndashtë të ndajerë dhe djilën, kretë me qëllim se jemi lëndë që shumica lëndë që duhet mu përfundu, jo në lëndë se lëndë që jemi në jetime ka një afat caktum, të cila duhet mu kry një afatit të caktum, duhet me pas kujdes rrëth afateve të paraburgimit dhe faktikisht prokurorit edhe në të obligu me vepru për me smishkel drejtat e personave që përkacirë të pandeurve. Pa mundim nga të regu për me arë në një situatë normali, me u punu normalisht, mësë me pas nevoj me dalë qëstumeve, dilë edhe me mri mi zhjithë gjitha lëndë, edhe sa prokurori duon ju nga si prokurori? Momentalisht kjo prokurori në tri departamente, pra departamentin e krimit të rënda, departamentin e përgjeshëm dhe departamentin për të mitur, ka gjithset 11 prokuror. Unë mendoj se numri i prokuror është shumë i ullë të krasim me numrin e kalëzimeve penale që e arrim se po shqit, edhe kjo që prokurorët ngarkon për te normës e përcaktuar, jam i mendimi se duhet shtuar numri i prokurorëve edhe numri i bashkëpunëtorëve profesional. Po sa prokurori duhet PES për në ardhë nivel normal? Pa, nëse e shojmë tash për shembull departamentin e përgjithshëm. Ky departament për momentin ka vetëm 5 prokurorë. Gjithsa mbulon gjykatën themelore në PEI, degët në Klin, në Istok, në Deshant dhe në Junik, ku kemi 15 gjyqtar penalist. Dhe tash 5 prokuror për mi mbulu 15 gjyqtar është e pa mundun. Aty kemi edhe probleme me gjykatën, sepse prokurorët nuk mund të si përgjigje ftesave një kosisht në të 5 degët e gjykatës themelore të 5, të shpesh ndodhë që mes me mujtë prokurorit me shku në gjykimit të caktuar. Unë jam i mendim se minimumi i prokurorëve duhet të jetë sa është edhe numri i gjyqtarëve penalistë. Do më thonë 15 gjyqtarë penalistë, kemi duhet me pas 15 gjyqtarë
15 prokuror. Në departament të përgjithshëm. Që mbulojnë gjithë këta në departament të përgjithshëm, edhe me 10 kish mjaftu. Departament krimi vetëm na nevojë të 81 prokuror, sepse për momentin janë 4. Edhe në departamentin për të mitur ko është një fluks i madh i lëndëve, çdo vit është në rritje sipër. Veç vitin e kaluar kemi pas dika ofër 300 lëndë, e mbulon vetëm një prokuror. Domethënë ka një lëndë brenda ditës që duhet mi zbatu procedurën përgatitore, duhet me marrë vendim, duhet me shku në gjykime, edhe është e pa mundur, edhe aty duhet një prokuror minimum kon departament për të mitur. Domethënë ju duan rreth 7 prokuror shtesë për me mujt me pru situatën normalitet. Edhe plus, kur pritni më pas? Ajo nuk është çështje vullnetit ton personal, unë shpresoj që Këshilli i Prokurorëve që ka shpall konkursin, besoj që shpejt dy prokuror brenda një muaji dy do të mbrojnë. Pas zgjedhjes atyre është bë, është në procesin e verifikimit të tyre dhe shpejt do shkoj listat e presidentit të Kosovës, e cila duhet të mbrojë. Pas zgjidhet problemi me dy. Jo, nuk zgjidhet, po për momentin edhe këta mund të ndihmoj pak me zbut këtë probleme, jo mi zgjidh. Mungesa e prokurorëve po ndikon edhe në punën e gjykatës, pasi që gjykata nuk mund të mbajë gjykimet pa prezencën e prokurorit. Kem pa prej gjykatave tjera kam probleme edhe me prokurorët. Nuk ju vinë prokurorët në gjykimet. Vërtet, është e vërtet, por nuk është edhe unë edhe do t'i arsiroj edhe prokurorët. Është numri shumë i vogël i prokurorëve. Po në stok edhe në klinë dhe qanë, sa herë shkon një avë prokurori? Ata i kanë ditë të caktume, një herë një avë, s'kanë mundësi ma tepër. Ata i kanë ose dio, nuk jam e sigur, ditë të caktume kur shkojnë, po jonë shumë, shumë pak jonë prokurori. Vjen prokurori, situatën e prokurorit qëtash për qëtash është shumë e palak mëshme. Vjen prokurori me 2-3 landë veta që i ka punu akuzat, duhet mi përfajsu dhe 7-8 ose 10 landë akuzat kolegut, që nuk i ka qele dhe nuk ka punu në to, nuk din që ka ka prova. Ku mundet me dhona i, ku mundet pas kvalitet më sëpari aty. Se na i kemi në departamentin e përgjithshëm, i kemi 4 trupa, 4 gjyqtarë. Dhe më thoni se ata 4 caktojnë vazhdimisht gjykime, ajo vjen të një gjyqtar me lëndë veta, duhet me shku dhe të 3 gjyqtarë tjerë, mi përfaqësu lëndën që se ka punu vetë. Siç na than drejtuesit e prokurorisë dhe gjykatës së PE-s, lufta kundër krimit po pamundsohet për shkak të mungesës së prokurorëve dhe gjykatësve. Numri i lëndëve në gjykata dhe prokurori vazhdon të jetë sfidues dhe përmirësimet nuk pritet të ndodhin shumë shpejt. Gjykata dhe prokuroria, përpas se kanë nevojë për gjykatës dhe prokuror, kanë nevojë edhe për stafin mbështetës. Prokurorët dhe gjykatësit e kryejnë punën e tyre pa bashkëpunëtor profesional. Për me kry punën e vetë në gjykatë si duhet edhe një staf mbështetës, që shikin i punën ta? Stafin mbështetës, që përqet numër gjyqtarëve sa jeni që më aktualisht mjaftojnë, mirë po nëse vinë edhe tjerë, atëherë duhet të mbështetë numër i stafit mbështetës. Po është problemi që keni një staf mbështetës që keni, me kemi bajgit më shumë. Po staf mbështetës keni edhe bashkëpunëtorë profesional? Tani kemi 7 bashkëpunëtorë profesional, po e mirë, as mirë, s'kishtë qenë që se cili gjyqtarë për pasi bashkëpunëtorë. Po sa gjyqatë që keni 7 bashkëpunëtorë? 17 kem, 17 i kam në bazë, 6 i kam në kundërvajtë, dhe më thoni 23 gjyqtarë i kom përseli për flasë. Përgjithsi kom 36 gjyqtarë, me dekë. Me sa bashkëpunëtorë profesional? Me 7, 7 punojnë në... Në krejtë regionë? Jo, jo, 7 punojnë vetëm këto në bazë, në gjukatë dhe me lorën pej, nërsa atjerët i kanë ka një, klina i ka 2 bashkëpunëtorë. O është pak. Sa ishtë dashtë në konë? Unë thash, ishtë kone mirë se cili gjyqtarë me pasin bashkëpunëtorë. Tashtë? Që me mujtë bashkëpunëtori, me me bo punë teknike, me përpëllu besak gjykime, me lonë gjyqtarin që të merët, si ko, që sështë gjithë kanë në botë, gjyqtari mu marë me drejtimin e procedurës, me prumin e vendimit, mos mu marë me qasje teknike. Nuk dhja besanive gjyqtarë tanë plëcojnë edhe fletë fesë. Gjendja ma e mirë, përsa i përket stafit teknik, nuk është as në prokurorinë e PE-s. Madje aty, nuk ka as një bashkëpunëtor profesional. Falte edhe për mungesë bashkëpunëtorëve profesional. Sa bashkëpunëtor profesional i keni ju? Na për momentin nuk e kemi as një bashkëpunëtor profesional, është e para pam që në çdo dy prokuror të ketë një bashkëpunëtor profesional. Faktikisht, për momentin, ish dosh me pas 7 bashkëpunëtor profesional, nuk kemi as një. Kështu që prokurorët po duhet mund të marrë edhe me punë teknike, me punë administrative, me çështje tjera. Prokuroria PE-s nuk ka asnjë? Asnjë, si për momentin. PE-a po vlerësohet vend bukur me nivel të krimit?
Pse ju kanë lënë kështu? Nuk ajo çështje e prokurisë pse si vendos, duhet më vendos këshillë prokuror kur më shpall konkursi, kur më emëru, kur. Pse ju kanë lënë kështu? Na e kanë bërë kërkesën për shtat bashkëmotor, është prej qysh prej janarit të dhjetorit. Nuk ka kjo që kam bërë vetëm po në gjitha prokuritë të Kosovës ka mungesë shumë të madhe të bashkëmotorëve profesional. Po peja ka bukur nivel lart krimit. Po ka, po nuk ka çështje e vullnetit. Na kërkesën kemi bërë, domethënë na nuk mundemi vendosë, vendos shkrirë për krear kur do më bë me shpall konkursin, kur do më përzgjedh këta kandidat, kur do. Nëse i keni bashkëpunëtor profesional, çka jeni më ngjë? Pa ndërma se përafërsisht për mundet mi ndjevi mi kry shumicën e veprimeve që i ndërmer vetë prokurori në këtë moment, por munges të bashkëpunëtorit i ndërmer vetë prokurorit. Po besoj që deri 25% të punëve të prokurorit kishë mundet mi kry edhe një bashkëpunëtori mirë profesional. Shikues të nderuar, kuptuam arsyet se pse në gjykatën e 5 dhe prokurorinë e këtij qyteti ka mira lënë të pazgjidhura. Problem vazhdon të mbetet, hetimi dhe zbardhja e shumë vrasjeve të cilat kanë ndodhur në Pej. Kryeprokurori na tha se për hetimin e këtyre vrasjeve është kompetent prokuroria speciale, ndërsa kryetaria e gjykatës na tha se gjykata do i gjykonte të gjithë të dyshuarit pa marrë parasysh se kush janë ata. Pejës i mungojnë gjykatësit dhe prokurorët. Stafi mbështetës e po ashtu mjetet teknike. Mungojnë kompjuterët, mungon letra e mungon edhe hapësira. Shëtash me ju pyte edhe për kushtet e punës që i keni në këtë objekt të prokurorisë. Kushtet teknike jonë, si që i keni po edhe vetë, kushtet mizere. Pse mizere? Mizere, sepse një zyre për shembol, di ka 10 metra katror, për nuk ka 4-5 prokurore staf administrativ, po në përfundim e si për objekt i ri, besojmë, shpresojmë që diku me një shtator apo një detetor dhe transferojmë në objektin në rritë që është një objekt për një merë shumë i mirë. A i përmbush gjitha standartet e objekt? Jashtë standartet e vërrujone për nduk, dhe ma shumë, shumë është një objekt me gjitha me e kemi edhe dhomët e të shmive, e kemi gjitha për kërë kami pas vyrët e vetë, stafi kami pas vyrët e vetë, i përmbush gjitha normat. Po pajisit tjera teknike, vetura? Pajisit, jemi të pajisu me mjetët teknike, normal, këto pajisje teknike kanë një afat të përdorimit, me sa dione, nëse nuk gaboj, dika rrëth 5 vite, po ne jemi ty përdor 70 vite. Do më thonë, është koha me mendu për zamesimin e tyre. Nuk ka pengjes teknike, na mundëm me vepru, po nuk e që veç koha me mendu dhe për zamesimin e tyre. A ju punojnë gjithë printart? Printart punojnë, gjithë printart, fotokopjet, gjysa punojnë, po dy punojnë, dy nuk punojnë, printart punojnë, në tash, me që ato që jonë, e kanë dika, janë në përdorim që 10 vite, po punojnë. Mirë mbahen, punojnë, veç mendoj që duhet me mendu qysh ma herët, me janis më bërë zamesimi, jo me prit momentin e fundit që me diçka me pengu punin ma vonë. Hapsirat dhe pajisje teknike janë problem edhe për gjykatën e 5. Thash në një kem mungesën e stafit, në dy kem mungesën e logistikës. Është e vërtet se së cili gjyqtar e ka një kompjuter në zyrët vetë. Mirë prej nuk është e mjeftushme, është kishqene nevojshme që së cili gjyqtar me pasë një kompjuter të veti personal. Mundet në njërë paralele, dheri sa sekretari juridike të punon në qëka gjyqtarit, punon në qëka tjetër, e jo të lidhen tash njënje tjetër për një kompjuter. Që është me keqe, nuk kem një laptop për gjyqtar që lë dalin vend gjaris. Ashtë ma turp tash që me mbajt procesë bëllë, me mbajt me dorë. Me dorë për emonja. Po ta është di që gjithë ndoshta me privata laptop, për daljen vend gjarjes nuk kemi. Nuk kemi moni... Zhëllot kretarit një seancë aty. Po to ma nuk është turp, une ju parashtru. A nuk është turp, mos për pas gjyqtari që li den vend gjarjes, mos për pas laptopin, me dalë me laptop edhe me kry punën. Aty nuk është punë që shkruun 2-3 fjallë, 5 fjallë, pa to faqe tana jonë. Nuk e di, zdi që është gjinden, nuk e di që ndoshta privatisht gjinden, po me pas gjyqtari zyrtarisht laptopin që del vend gjarit nuk e ka. Krejt gjykata s'keni një laptop? S'ka, nuk kem monitor në përsala. Ti e din që tash me ligjin e ri, është obligum si cili procesorbal mune në shkru prej palve që unë prezent, si penale, si civile. Besoni që ndonjere procesorbalit dalin që sharake, se do shta shpecija, do shta paqartësia e gjyqtarit kur diktan, i vjen keq dhe kilogras disar me ndry që ka the, dhe shkruun që shë kuptan. Kur e merë me lidzu procedës balin, del fjallë vjetë qarake, se zdinë që ka dash për thonë, si kur të kishin qenë monitorit në përsala, që gjyqtari edhe në përzyre, me për cilë bashkëpunëtorën e vetë që fërshkruun, ato se edhe s'kishin me ndodhë. Nuk ka printera në gjitha salat. Duhet mu mbaj gjykimi,
do të mundzir USB-a që vëdhe une me shku nalt në zyre, me nëzirë procesin me pru. Që ai ka ndonë gjyqtarit, edhe shkon bashkëpunëtorja, nëzirë procesin, shkon nalt me nëzirë dhe me pru palim në shkru, njën ja pri palim dhe thotë zdo me në shkru. Se s'po të me shkru, që ka di une që janë prune ti. Edhe ka drejt. Ti mundesh pentru me gjithë që ai nuk është indresi, kërkujt me me bondo një ndryshim, se zdi që ka ndonë gjukim. Mirë po palja ka drejt, mos pëta në shkru, se po ja bjen një letër që atër është dasht. Mu ju lecu krejt procesë bali që ka ndonë, për me marë në shkrimin e ti. Kur ma lirë printerat edhe kompiterat? E, valoj, të thuja unë i këshillit, sekretariat i këshillit gjysor. Kërkesa ta në janë të panumërta. Neve na ka ndodhë që nuk kem pas pështjelës atë landëve. Nuk kem pas landë janë grumbullu, s'ki im pështjelës për formulandën. Kem lypë me në sekretariat s'ka, na u ka dash me shkune për gjukata, me huazu, me marë kush në ka dhonë një qka, për me, me formu. Problemet janë janë të mdoja shumë. Muj me thoni sen që prej neve po kërkohet shumë, nuk po në afrohet asgjë. Edhe kjo dhe po të ahu vullnetin e punës, po të që fri janë ashkallum, nuk e kja autoritetin që duesh me pas, kjo dhe po ndikon edhe në disponim punëtore dhe qëtarë. I pan problemet të cilat i ka gjykata dhe prokuroria e PE-s. Situata është përafërsisht e ngjashme edhe në Gjakov. Krye prokuroria Gjakovës Shprej Sabakia tregon për problemet me të cilat përballet prokuroria e saj. Në vitin 2013, në krime të randa, i kemi pas 325 land, me 643 persone. Janë zgjidhur gjithsej 212 land, me 286 persone, dhe kanë bet pas zgjidhura 113 land, me 357 persone. Qka me këto land të pas zgjidhura? Me këto land të pas zgjidhura, jemi të punu, në fillim të vitit 2014 edhe njëkohësisht të pranu edhe numërin e caktuar të landëve, kështu që në deri në muajin e 5, përkastisht deri me 31/5/2014, i kemi pranu edhe 123 landë me 220 persona dhe gjatë kësaj periudhe 5 mujore janë kryu 120 land me 224 persone. Prokurore, ku është problemi pëse që në zidh land tjera? Qka, qka është të mungu tjetër, për me pasë e efikasitet? Unë e mendoj se këta dy prokurore në krime të randa me angazhimin maksimal kanë arrit të kryin këto land që i kanë kry. Për arsy se ata janë permanent të angazhuar me paraburgime, me përfaqësimin e akt akuzave në gjykatë, me zhvillimin e hetimeve, me kontaktet me policinë, kështu që unë e mendoj që me angazhimin maksimal kanë arrit numrin se norma sa është e përcaktuar e kanë kanë një normë gjysëm më tepër për secilin prokuror prej tyre. Edhe prapë s'kanë mri me krypun? Jo, nuk kanë mri dhe pa u plotësu numri i prokurorve, shtirë kemi mi përballu prurjen e landëve të reja në raport me landët të vjetra, se na përpunojmë paralelisht edhe me të vjetra edhe me të reja, por që nuk mujmë, se primare janë për këta paraburgimet, se ato kanë afatet e caktume, ato janë të lidhuna me afate dhe hetimet deri në momentin e ngritjes akuzës, plus i kanë përfaqësimet e përditshme në gjykatën themelore në Gjakovë në departamentin për krime të rënda edhe nuk mujnë me mrim atë tepër. Lënd të pasgjidhura ka dhe në gjykatën themelore të Gjakovës, e cila mbulon me degët e saj komunën e Lauvecit dhe atë të Malishevës. Ne konsiderojmë se me të vërtet edhe përkundër këtyre sfideve të cilët e kemi pasur të shënojmë një trend pozitiv në zgjidhjen e këtyre lëndëve. Por gjithsesi ne konsiderojmë se edhe përkundër kësaj ka vende ende për të shtuar kapacitetin tonë në drejtim të zgjidhjes së këtyre lëndëve. Kur e përmendi këtë, mendoj se ka shkuar puna mirë duke marrë parasysh edhe lëvizjet respektivisht mungesën e gjyqtarëve të cilët janë paraqit. Kështu që gjatë janarit të vitit 2013, respektivisht vitit 2013, ne kemi qenë në përbërje në gjykatën themelore këtu në Selim me 16 gjyqtarë, me në krye dhe kryetarin, ndërka që tash në janar të vitit 2014 kemi mbetur më pak, respektivisht tani numrojmë vetëm 12 gjyqtarë, së bashku me kryetarin gjykatës, me qenë se 4 gjyqtarë prej tyre nuk janë më dhe këto vendet janë vakante. Prej tyre një gjyqtare e cila
në mars të vitit 2013 është nda nga jetë, ndërka që dy gjyqtar tjerë kanë kaluar në pension dhe një gjyqtar ka dhënë dorëheqje për shkak se është embruar në funksionin e përmbaruesit privat. Në Rahovec, në degën Rahovec, e kemi një gjyqtar i cili në fillim të janarit të vitit 2013 ka dhënë dorëheqje dhe ka kaluar do thotë në sistemin në notëris dhe tani në Rahovec janë vetëm 6 gjyqtar, ndërka që në degën Malishev kanë mbetur vetëm 5 gjyqtar. Shikues të nderuar, e pam se si prokuroritë dhe gjykatës së pesë i mungojnë gjykatësit dhe prokurorit. Problemi me mungesë stafi është i njëjtë edhe në Gjakov. Edhe këtu mungojnë gjykatësit dhe prokurorët. Po mundim na tregu edhe sa gjyqtarë duan këtë region për me mujt me prut situatën normalitet. Unë prej këtij rasti këtu shfryzoj që të njoftoj edhe publikun po edhe opinionin më të gjerë se ne kemi bërë edhe kërkesa të tjera, mirë po në koordinim dhe në bashkëpëndim edhe me këshillin gjyqësor, kemi thënë se duke marrë parasysh këtë numër të lëndëve të cilët janë dhe vëllimin e këtyre lëndëve, do thotë edhe të ardhurat dhe aktuale të cilat janë përpos plotësimit këtyre vendeve vakante të për gjyqtar, konsiderojmë se do të duhen ende edhe disa gjyqtar. Në Selin, në Gjakov, mendojmë se do të na duhen edhe 5 gjyqtar, prej tyre do të thotë duke përfshirë edhe gjyqtarët që janë edhe sipas konkursit të fundit të shpallur nga ana e këshillit gjyqësor. Aty janë 5 gjyqtar, kur i mendojmë, kemi menduar që sistemohen edhe në divizionet civil edhe 2 gjyqtar, tjerë shtesë në divizionin penal nisaj edhe aty ka 2 gjyqtar, dhe në departamentin për krime të rënda plus një gjyqtar. Gjykata të tjera Rahovec? Në gjykata në Rahovec situata qendron pak më ndryshe, me qenë se tani për tani atje janë gjithsej 6 gjyqtar dhe me konkurs të fundit janë kërkuar edhe 2 gjyqtar, do thotë, dhe në Malishev edhe 1. Malishev konsiderojmë se edhe 1 gjyqtar shtesë do të na duhet me qëllim që të sigurojmë funksionimin sa më të mirë të gjykatës. Nëse plotësohen numrat e këtyre gjyqtarëve në krejt të gjykatës që kemi përmendur, a mund e situata më këthinë normalitet edhe mos më rritë më në umri i landëve? Duke marë parasysh këtë trend të zhvillimit të kryrës të këtyre landëve dhe veçanërisht edhe sistemet do thëtë elektronik të menaxhimit të rjedhës dhe të zhvillimit landëve, konsiderojmë se edhe me këtë numër të gjyqtarëve do të zvogluat në mënyrë të konsiderueshme do thëtë të gjitha këto landë të cilat janë grumbulluar nga vitet paraprake dhe konsiderojmë se realizimi të drejtave të qytetarëve përballë gjykatës, nëse do të paraqitet, do të vijë shumë më shpejt në shprehje për të zgjidhur rastin e vet të cilin e kanë deponuar para kësaj gjykate. Mungesa të theksuara të punonjësve ka edhe në prokurorinë themelore të Gjakovës. Sipas kryeprokurorës Shpresa Bakia, me këtë numër të prokurorëve është e vështirë të zvoglohet numri i lëndëve. Prokurori na tha se 3 prokurorë kanë më u emëruar. Po. Këto ditë a ka me konë këtë fundi i problemet për juve, keni me mujtë këtë ty në landëve mjë ardhë edhe me 3 prokurorë rrëtë? Nëse se këta 3 prokurorë vetëm 2 kanë me kalun krime të randa, një do të sistemohet departamentin e përgjithshëm, do të kemi prapë munges, për arsysë se është numër i madhi landëve të cilat janë duke ardhur, edhe me siguri që prokuria shtetit, përkatësisht këshilli prokurial, do të bëjë edhe një vlerësim të numrit përgjithshëm të lëndëve në raport me numrin e prokurorëve që kemi edhe besoj që do të aprovohet edhe ndonjë numër shtesë i prokurorëve për me arrit nivelin që duhet mi pas. Megjithëse edhe këto lëndë që kanë met nuk janë lëndë të viteve shumë të hershme, janë lëndë të viteve të fundit, 2-3 vjetë të fundit, 4 vjetë të fundit, se janë në bardhë për Prizrenit edhe prej PES, se Gjakovës i kemi pas vetëm lanë të vitit 2012, kështu që s'kem pas. I njohur dikur si qytet industrial, Gjakova tash po ka probleme vjedhet, gjithashtu edhe me korupcionit. Si pas krye prokurorës Bakia, këto vepra përbëjnë pjesën kryesore të veprave penale të hetuara gjatë vitit. Pak përmenëm luftën kundër krimit e për më interesant të veprat penale të korupcionit, ka një tash më përfolë në Gjakov të disa afera, disa gjona tjera. Ku jeni me hetima, keni një diqka? Kemi kompunu në të gjitha denoncimet penale të korupcionit edhe në Gjakov për veprën penale të marrjes rushfetit. Në vitin 2013 kemi pas një rast zbulum.
në vërtet dy raste, se një rast më si e kemi zbulu, kemi pas e vendi ku është zbulu, ku ka ndodhë vepra penale, ka të baj me komunën e Prizren, të e kemi qunë kompetencën Prizren, ky tjetëri është në Gjakov, është në përfundim se ka ndodhë në muajin e 12 viti 2013, janë në përfundim hetimet, edhe dy raste të vepres penale të rishvetit i kemi pas në Gjakov, që cilat i kemi zbulu nëj me masat më shefta. Edhe personat janë arrestu, edhe hetimet janë në përfundim. E që shikë një zbulu prokurora, më në avan pak detaje? Kemi pas ashtu informata se diçka o ka ndodhë. Ose nga ona policis, ose nga ona e kompetentve të komunës Gjakovës, ku anku si o shku edhe është anku, ka thonë po mbi lypin pare për një certifikat. Edhe mu më marrin telefon, më konsultojnë, thojnë shka me bo. Shka me bo, thash, viç që thash unë e njoftoj policin, e ndër me rastin, kemi ndërmarë veprën penale simulimit, edhe kemi zbulu kryesën e kemi shtim rrëndë. A i ka marrë paret? Po, 500 euro i ka marrë. I ka lypë 3.000, ka rritë me pazarlyqe me dalë dejnë 5.000, dejnë 500, ato 500 ja ka dhonë, edhe ajo është zonë, është ndalu, është arrestu, ju ka caktu. Gjykata ka pa të arsysh me masën e arresti shtëpijak, edhe pse ne kemi pas propozu para burgim për ta. E pam se prokuroria dhe gjykata kam probleme me stafin, po ashtu ju mungojnë edhe bashkëpunëtorët profesional. Me bashkëpunëtor profesional, me këshilltar ligjor, që shikin e punë? Me këshilltar ligjor, dy në ka lëshu punën, kështu që i kemi dy mongi prej qëtë në nënë prokurorëve që i kemi. Jemi ka balafaqo me munges në start. Plus nëse prej një korikut vinë edhe tre prokurorë tri, nuk kemi tre zyrtar ligjor, sepse nuk janë fillu hala procedurat e konkursit edhe nominimit për këta zyrtarë. Këta dy prokurorë që s'kanë, që shënë të punu prokurorë? Këta janë të punu, shkon një prokurorë në gjykim, shkon zyrtari ligjor të ajo, se cili zyrtari ligjor është i lirë, shkon një manë, një krynë, di asi, po unë e mëndoj se aja nuk është zgjidhje. Ajo është zgjidhje për koshme, për arsy se përveç krejt punëve që duhet mi kry një zyrtar ligjor aty, është e nevojshme dhe regjistrimin në këto bazën e të dhanave që e kemi bota është sistemit kompjuterik, aty e rëpësh për stagnon ajo. Për duhet gjithmon me intervenu me këqërni që këj prokurori e i ka të regjistru me këj, këqërni këj tjetri e i ka të regjistru me, e bashkëpunëtorët janë maset nevojshëm për mi lisu shubicën e punëve që tash po e boj me mund të madhë unë edhe gjithë prokurorë që kemi. Kene bashkëpunëtorë? Asë një nuk kemi, asë nuk e kemi pas prej fillimit vitit 2000. Qështë asë një dhe prokurorin kanë 2, 3... E di që një herë ose 2 është publiku konkursi, është anullu nuk e di pse, edhe ato shumë aheret, e ma pi vitit 2013 nuk ka konkursiq, derim qëtash për prokurorin themelenore në Gjakov, jem ka flasë jo për prokurorin tjera, nuk e di. Tjera dhe i kanë? Bilenja e kanë? Bilenja, jo, në asë kemë pas atë fatë, se jemi ma vogla dhe ma reja, se kemi pas atë fatë, mi pas asë një dhejmë tash. Ju kanë lëmë për rastrat? Pa i spëdit, si shë i shkajit, është aja nuk jom ka di. Situata saj për këtë bashkëpunëtorëve profesional, nuk është më e mirë asë në gjykatë. Kryetar, për me punu këta gjykatë që duhen edhe një staf mbështetës, që shë keni punë me ta? Për momentin me staf mbështetës nuk qëndrojmë keq për qëllim të menagjimit të kësaj situatet të cilën jemi, mirë po konsiderojmë se nëse do të rritet edhe numri gjyqtarëve, me siguri se do të kemi nevojë edhe për staf mbështetës, sepse kjo punë është e ndërlidhur me njëra tjetër dhe pa njëra tjetër me siguri se nuk do të bëhet ose do të bëhet jo në mënyrë të duhur. Çka ju duhet? Ne për qëllimet e funksionimit sa më të mirë kuptoa se në stafin administrativ dhe stafin në mbështetës normal dhe të në duhen edhe referentat shtes, ashtu që është edhe parapame me regulorin me organizimit branshëm, ku referentat janë ata të cilët do të administrojnë me ato lënë të cilët do të ndërgonë gjyqtari, si për caktim ashtu të edhe për përgaditjen dhe paraqitjen, respektivisht ekspedimin e ftesave për të pandehur ose në rastet civile ku janë paditur e kështu mëral, po në këtë drejtim ne konsiderojmë se edhe shtimi i numrit të bashkëpunëtorëve profesional
do të thotë në raport me numrin e gjyqtarëve do të ishte mas i nevojshëm dhe do të jepte një rezultat edhe më të madh për kryerjen e këtyre lëndëve të cilat na kanë mbetur ose janë grumbulluar në këtë gjykatë. Por këtë gjyqtarë që i keni tash, sa bashkëpunëtorë profesional i keni? Tash për momentin do thotë nëse i referohemi situatës deri para 3 muajve, kemi pas vetëm 2 bashkëpunëtorë profesional të cilët kanë qenë në seli këtu, do thotë në Gjakovë, ndërka që tash jenë plusuar dhe e kemi 5, ndërka që në Rahovec është vetëm 1 bashkëpunëtorë profesional, po ashtu edhe në Degën Malishevë është vetëm 1 bashkëpunëtorë profesional. Po, sa bashkëpunëtorë profesional e duhen për me mujtë me kry punën normalisht? Ne konsiderojmë tash nëse shkojmë me secilin gjyqtarët kishte më qenë më së miri nëse secili gjyqtar kishte më pas një bashkëpunëtor profesional afër vetes dhe besojmë që efikasiteti i atij gjyqtare do të ngritej në dy fishim. Qysh sa kishte zgjidhur më shumë lënda, qysh gjithsesi është zgjidhur një numër shumë më i madh lënda sepse gjyqtari me të vërtetë do të ishte marr shumë më tepër ose më pak kohë do thotë në përgatitje të atyre aspekteve teknike për cilën sot miret. Ndërka që mendimin e bashkëpunëtorit profesional për posa asaj edhe do të ndimonte edhe në përpilimin e vendimeve, gjykimeve ndryshme, po ashtu edhe në përgatitjen e aspektit teknik të lëndës për shqyrtim kryesor. E për pos problemeve si mungesa gjykatësve dhe prokurorve, problem tjetër është edhe parashkrimi i madh i lëndëve, i cili ka ndodhur në të kaluarën. Kryetar, prej asaj që kemë padit, tash gjykata në Ndega juaj në Rahovec, ka pas bukur probleme me parashkrimin e lëndëve. Kjo situatë për cilën ju i referoni, është ashtu është një periull kore cilë ka qëndruar para vitit 2013 janar. Për atë periull, ndoshta nuk do të kisha fort për të folu, për shkak të mungesës informacionit ose dezinformimit publikut dhe mos dhënës informatave sakta, mirë po sistemi i gjykatave tani që nga viti 2013 konsiderojmë se aty situatët do të ndryshoj për së mirë, edhe tani në këtë kohë konsiderojmë se ka ndryshu kjo qasja. Është nalë parashkrimi? Besoj që është reduktu nëse nuk është nalë, dhe thotë ashtu sikur se sepse element i kohës është aje cili nëse kam bri, atër lënda nuk ka ku të shkoj për posë. Nëse ka mundësi që të ndërmiren ato veprime, dhe të ndërmiren, mirë po kërkesa i unë ka qenë dhe në takime tona të regullta, gjdo herë potencojmë se asë një lënda nuk u zënë të, dhe thotë të jetë ose të lijet pa u ndërmarrën ndonjë veprim i cili është i mundshëm vetëm që mos të arrijë deri tek parashkrimi bile jo ai relativ. Pjesë punës sa gjykata ose dhe ekzekutimi i lëndëve. Çysh janë puntat e çysh po et? Në ekzekutim të lëndëve civile këtu situata pak sa ndryshon. Besoj që nuk është ndonjë situatë aq lakmuese, por në kohën e fundit është rrit një kapacitet veçanërisht me shtimin e përmbaruesve, do thotë respektivisht zyrtarve përmbarus këtu në gjykatë dhe situata ka ndryshuar për të mirë. Mirë po në këtë drejtim, unë shfrytëzoj rastin edhe të përmendi edhe ndihmën juaj sajtit, të cilët kanë bënë me projekte dhe janë akorduar edhe disa punëtor nga ana e juaj sajtit, të cilët e bëjnë përcjelljen, përgatitjen dhe gjithsesi edhe përpilimin të disa vendimeve në raport me debitorë të ndryshëm të cilët do të kishin pasur llogaritë apo gjiro llogaritë vetë pranë bankave përkatëse të Republikës Kosovës. Kjo me ja u bloku gjërë logaritë njerëzë është diçka e rejë në sistemin e drejtësisë, a ka pas sukses në Gjakovë? Besoj që diri diku ka dhënë një rezultat edhe pse palët kanë qenë bukur edhe jo atë fort knaqura, besoj që aty ka pas ndoshtë edhe ndonjë penges ose gabim lëshim teknik, po në momentin e por me njerë është eliminua jo sa është doshtë dhe të eliminuat. Suksesi konsideroj se ka pas. Qysh kanë reagu njerët kërë e kanë pas që i kanë kontët e blokume për shkak se e kanë pas një bërës të papagun? Reagimet e palëve me të rëtet kanë qenë ndryshme, unë nuk muj me i përshru sepse ato janë gjdo reagim individual, me punë kanë pas takimin e 3 apo 4 qytetarve të cilët kanë qenë në zyrën edhe kanë kërku një lej spjegimi se është e mundshme, kjo është e parafame, është me ligja apo jo, po pas spjegimit gjitha këtyre të informatave të cilët i kanë marë ata me të rëtet janë da sa doko do të knaqur bilesa i përket informacionit dhe janë pajtu me atë se borgjet e atyre eksistojnë dhe se borgjet duhet të kryen. E ekzekutimi penaleve dhe kundërvajtjeve? Në ekzekutim të penaleve konsiderojmë se situata është e menaxhueshme,
të gjitha lëndët, do thotë, sa i përket ekzekutimit dënimi me burgim janë ato të cilët janë të mbuluara me të gjitha veprimet procedurale, të gjitha ato janë, do thotë, nëse personi si i tillë është i pakapshëm, janë lëshuar urdhër arresti të ndryshme duke përfshirë edhe fletërshtimet sipas nevojës, siç është e paraqitur me dispozitat ligjore të gjigjit mbi ekzekutimin e sanksioneve penale dhe po ashtu edhe ato me gjop. Në këtë drejtim ne kemi bashkëpunim shumë të mirë edhe me policinë, ku të gjitha lëndët të cilat janë jo vetëm të materies penale, po edhe të asaj kundërvajtjes janë të mbluar dhe se janë dërguar të gjitha urdhëresat. Mendojmë se një numër bukur i madh i këtyre lëndëve veç është duke u kryer. Problem tjetër për gjykatën dhe prokurorinë e Gjakovës është edhe mungesa e hapësirave. Megjithse, lokacioni për ndërtimin e objekteve të reja është ndarë, e po ashtu është siguruar edhe leja. Mirpo, ndërtimi nuk ka filluar ende. Me kry punën në prokurori duhen edhe kushte. Qështë keni kushtet e punës? Qështë kemi kushtet e punës? Kushtet e punës nuk më i me thonë se janë katastrofike, por një gjatë do i mi ditë se ne jemi në objekt privat. Po shihet edhe pe i pertëve? Këto i kemi të mira se i kemi pas do dhe me gavra. Po këto e në të mira. Ashtu kemi dalë në fillim vitit 2013 se me rritjen e stafit, me rritjen e numërit prokurorëve, se kemi qenë vetëm 3 e tash jemi 9, nuk ka pas vend në objektin të cilin ja kemi lëshu gjykatës themelore në Gjakov, edhe e kemi gjetë objektin më të mirë të mundshëm për momentin, me qenë edhe kojshi gjykatës edhe ma mirë. Mirë jemi, si jemi keq, kemi apliku për leje, në vërtet kemi apliku spari për më nënda një parcel komuna Gjakovës, në kanda, e kemi kërku lejen, kemi arrit me siguru edhe lejen, po bëhet gati një vjetë që kemi siguru lejen. Procedura, edhe paret jënë qitë një piesë, kemi marrë ndjenisi një piesë e mjetëve jënë deponu për gjithë destinim që kanë qenë për ndërtimin e objektit të prokurisë themelore në Gjakovë, por që Ministria MAPI është me këta të ndërt, me ankesat të ndërve, tre të ndërë jënë anullu, halas ka arrit mu përzgjedh kryesi punimeve, arsyt nuk i di, sa ajo nuk është në kompetencën teme. Kompetencë time ka qenë me ngajt ma shpejt, mi siguru placin edhe mi siguru lejen. Këto kom arrit mi siguru në fartë duhun, ma te për të menu. Jo, i kom siguru shumë shpejt, shumë shpejt. Kom pas për krajen edhe t'i shkryetarit, se parcelin e ka aprovuaj për mes organeve të kuvendit, edhe lejen e ndërtimit e kom marrë në kohën e i shkryetarit, po që tash na po presim, nuk është ndorën tonë, nuk jemi na ata që vendosin kur do të fillojnë punimet. Shikues të nderuar, ishte kjo gjendja në gjykatën dhe prokurorinë e Pejës dhe Gjakovës. Ju mund të na gjeni në kallzo.com. Unë tani po e lëm me rubrikën Policia. Dhe nga unë Krishtin Gashi, deri të dielën e ardhshme, mos e shkelni ligjin.